Vetëm 11.2% e bizneseve përdorin kredim bankare për të financuar investimet e tyre. Si pas të dhënave të anketimeve të kryera nga banka botërore, Shqipëria ka nivele mjaft të ulta të këtij treguesi krahasuar me vendet e tjera. Në vendet e Ballkanit Perëndimor, përqindja e bizneseve që financojnë investimet me kredi bankare luatet në intervalin nga 20 deri në 40%. Shkalla e ulët e financimit të investimeve me kredi lidhet në radhë të parë me shkallën e lartë të informalitetit që i jep biznesit më pak akses në instrumentet financiare. Një ndikim mund të ketë edhe shtrëngimi ndjeshëm i kredidhënies në vitet e fundit, por në fakt ky është një fenomen që nuk është verifikuar vetëm në Shqipëri, por ka prekur tregjet bankar dhe financiar në të gjithë Europën. Sipas dhënave më të fundit, kredia për biznesin këtë vit po shënon një ecurim mjaft negative me një rënje vjetore prej 4.2% në fund të shtatorit. Kredia e re dhënë gjatë këtij viti është në rënje edhe më të theksuar dhe në një mas të madhe konsiston në ristrukturimin e kredive ekzistuese. Shumica analizave arrin në konkluzionin se shkaku është kërkesa e dobët për kredi nga bizneset që ende ndjejnë pasiguri për të ardhmen dhe po gjen vështirësi të zhvendos aktivitetin nga sektorët e maturuar drejt atyre që paraqesin më shumë perspektiv në një afat të gjatë.